Në këtë pozicion beson se do t'ja dali më mirë. Është kjo mënyra e Arbana Brashit për të prezantuar ato që do të bëj për sportin e kryeqytetit nëse merr postin e të parit të Prishtinës. Në këtë sallë, ky së bashku me antarë të degëve dhe nëndegëve të LDK-së së Prishtinës organizoi një turnir të futbollit të vogël. Loj nuk është së bëri shumë, por premtime për të mbështetur sportin goxha. Në konsultim me shkollat, me pedagog, me trener tjertë, me njësit e fushave të sportive, të fillojmë ligat shkollore, diçka që i ka mungu Prishtinës. Synimi jonë është të ketë fusha rekreative sportive në se cilët lagjet të Prishtinës, dhe kjo është të mështë. Mendojnë që Pallati i Rinis duhet t'i takoj Prishtinës dhe Komuna Prishtinës dhe unë si kryetar do të bëjt gjitha përpjekjet që kjo t'i kthehet Prishtinës. Në fjallën e ti nuk munguan as kritikat për kundërshtaret në garën për të parin e Prishtinës. Fokusin e patit e kryetari aktual. Si pas Abrashit, viteve të fundit është bërë shumë pak në sportin e kryeqytetit gjë që ka quar në degradimin e ti. E deri sa Abrashi që ta shumar vetëm e sportin, programin e plote ka prezentuar më heret, për kësi prezentimit të djelen i erdi radha kolegut e ti për vushtre Gjafer Tahirit. Programin kjo e shpalosi në një tubim në qendrë të qytetit, ku mori pjesë dhe kryetari i partis Isa Mustafa. Fjallën e ti Tahiri e nisi me emocion indëruar për besimin që ka marrë nga partia. Mamë, sot në këtë dit të veçan, do doja të ishte këtu me një Elebani. Elebana, një aktivist i vyër i ditve të para të LDK-s. Të shihte se sa krenar janë unë sot bashkë me ty, që lidhja jonë më ka ndëruar, më ka ndëruar të kretarë të LDK-s. Me pas, pik për pik, të regoj që ka ka në plan për qytetin, prej zhvillimit ekonomik deri te digitalizimi në institucionet publike. Nuk do të lejojmë më që kur t'jepën leje të ndërtimit, ato t'jepën të fortëve të komunës, ata të mos respektojnë ligjin dhe të dëmtojnë qytetarin. Vushtreja do të ketë qendrën e saj inovative, Innovation Center Viciana. Aty, të gjithë ne, që duam që fëmijët tanë të prosperojnë dhe që kanë një talent jashtëzakonshëm, do të kenë mundësi që të lidhen me trik e gjithë Kosovës. Një tjetër zotimi ti është se vushtria nuk do të vuaj mungesën e ujit. Bile nëse mandatohet, premton se brenda 12 muajve vushtriase do të ketë 24 orë furnizim me ujë. I lumtur me kandidaturën e Tahirit është padyshim kreu i partisë. Për Gjaferin nuk kemi nevojë shumë të flasim, sepse është fjala për një njeri të përgatitur tepër mirë. Edhe në pikpamje profesionale, edhe në pikpamje etike, edhe në pikpamje politike. Diçka që e dallon tashmë është se gjatë fushatës një mujore asnjë fotografi e Tahirit nuk do të shihet në vushtri. Ai ka marrë vendim të mos vendos asnjë poster të tij, një kontribut ky në ruajtjen e ambientit.